Përgatitoni për një mitë të zi. Tani ju e shikoni reputacionin tim si një dëmtues paraprak, por unë mund të kem disa lajme të këqija për juve. Pra, ku mendoni ju se po flasun tani në këtë moment? Në një pyll, ndoshta, në librari, ose ndoshta brenda shtëpisë tuaj. Po, në fakt shanset janë që unë jam pas mureve tuaj në këtë moment. Njerëzit janë shumë të rëndësishëm për ne mintë, por ne kemi vendosur kohë më parë që të jetojmë sa më bukur dhe afër jush. Ne nuk kemi dash larg nga ju, por në komunitetin e mive, ne mendojmë që ju nuk na keni qef shumë sa ne ju kemi juve. Unë mendoj pse është kështu. Është sepse ne përhapim sëmundje dhe ne mund t'i sëmurim njerëzit dhe bagëtit e tyre. Oh, kjo është sepse ne marrim frymë aq shpejt dhe madje lindim miliona e miliona minj për vetëm disa vite. E po mirë, çfarë do që të mendoni për ne, faktet flasin që ne jemi kafshët më të suksesshme në fshetësi. Ne gjithashtu bastisim dyqanet tuaja ushqimore dhe në shumicën e rasteve pa e ditur juve. E po më mirë të them, le të shikojmë se çfarë njerëzit kanë gatuar për ne sot. Funksionon gjithmonë.